Jo me papuçe po me vazë gjuni, çka më thon? Duroni, po bëj. Me kona me gjyt me vazë. Po gjuni bro, çka më thon? Pas shënor do të thon ton dhe mos formandi familje mos se të pa përmend unë jo. Pa ja çash truko. Po jo papuçe, jo papuçe po me gjyt. Wallahi, ndonjë më unë, unë jam marrë me një qëllim që bish çto çe. Çto çe? Ku më kërkon hiç? Le të thot ç'a dën. Ç'a dën le të thot. Ç'a dën le të thot. Kjo e dën që ti e servil. Tu s'kina me ti. Qysh? Je servil me këtë gjë. E, mos më ka zoti mu servil le ti, no ti djave. Je servil. Po çfarë servili? Qëllim ku mor me fytyrë. Po, qëllim ku mor me arrit qëllim këtu dhe ti. Qëllimi. Qëllim ku mor me arrit këtu. Se ti le ka zot. Po flis vetë një mut djave. Po e ma trosat ti më ka zot serviliteti. Ço sa ti u doj? Servil. Po rë, bon mo vajile. Ça, ça, rrim pa qëllimin, ça, flisim për qëllimin. Po flisim vetë doj. Flisim vetë. Vet flisim. Po rrem ora mos mos ka zot timu. Sekret. Jo mos tu shon për të çoni në për në për TikTok. Un po në fin të shit. Po keni ora. Ti pari. Ku shon? Po se ti je nolla çomi. Ti je nolla çomi të doj. Jo, jo servis. Ti je. Ku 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 ku. Po ja të bëllë më oma i lehë. Po qa ki për t'i porë zë? Po qka din t'i qa din nga? Dhe i sa din t'i sumir ku ke qenë me mu? Me mu ke qenë t'i dje? Po e se keni për këto gjera? Bo, ti e ti t'u i thënë, ti t'u thënë t'u mbrojt një diçka që nuk është e vërtet. Je t'u e mbrojt, o Greg, e t'u e mbrojt. O, ti s'jam t'u e mbrojt, mëra i s'falë. O, mos i përsi konceptet. E mba i unë përgjësin. Ti mos të nuk jasë kush ti me forë. O, ne jo më dho. O, Greg. O, Greg. Gjume, o. Mos më prek, o, Greg. Mos më prek. Sa nga gjumë i dhurë. Me dorë mos më prek. Mos më prek. Me dorë mos më prek. Edhe ti edhe ti rujër, se gjumin, sa i nga qupi gjumit, hajde mos më shoplani të dytë. Më dorë mos më prek, mos më prek me dorë të djonë. Hajde, Ljoll. Mos më qitë, mos më qitë, mos më qatë ujë, me dorë mos më prek. Greg. Ik, lënë më rahat. Sa i nga qupi gjumit me ngu për të jere në ngu. Me, mos dash me ngu të latje. Mos dash me ngu të latje. Ik. Ik, mos më falë mo, mos më përmen asë ty rahat. One, po të me dorë mos më prek. Ik, mërë se të... Hajde, hajde, po, hajde. Ljoj, që të sa. Rrej, më rrej, po, ishës... O, Greg, që të sa, për Greg, se një kërë me më gjësë të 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 Ik, hajde, hajde, qu, hajde, hajde, ik, mos e të hajde, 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 Vallaj na me trauma kena mbush ashtu me mëngjes apo. Na se na çupi çupi do na i prish nerva, tu ikni bojë po flej atje. Edhe ti edhe cili cili të folni. Lena rahat. Si kena nervat e juve këtu na. Kishe po bojë na diçka. Hat. Mirë go Angelo. Mirë go. Në familje non spray, këtë non skok jo. Qysh e prej? Mjaft u krysi muhabet. Qysh e prej? As mirë ka bu. Shumë mirë ka bu. Sko, këto janë men of law, luin këto. Ti zdo lumina. Këtu korset edhe grushti, këto dine mirë. Vëllo, let korset. O, që ka të presu? O, qiftin tanë smira se ty ty të bëjë e sobit. Që ka të presu në vëllo? O, lu, lere. Që ka të presu? Lere. Po, shka pe presu? Që ka të orëm të presu? Shka e ka të presu? Vëllo, unë edhe të rri me u. O, jo, me mjaf, mjaf. I mojshin tanë për përbëthën e juve këto. Jo, Kroleksi, o pura, ja gjelë për tate kuzhina. Me fshi këto drafe. Se mu ka halë, o, më dhe mbas i gjojnë, ajo e ka ditë që unë se ka mame. Po e qa shë tru ko më rëvlo, se... Ajo e delë për që danë të tru ko, për që ta për të mëne. O, jo, se ka tru për qdo, kur dirë mi bo këtë sajnë, o, Grek, më së mbroja burë. O, së që më ka e mbroj, jo të që... Aje, aje ka... Po si djesi, së në këto e mbroj, që s'ka për kalatë, një të që për kalatë, se që atë moment që të prekë të pusë. Që aje kush ka e mbroj, këtë farë, asit. Po tu e mbroj ti, në kërë e po e të shkeqë, vlo. One po të thëmë që vi qaj së më përqej e lu kry, edhe që së përqej e rangaj, si kom qef, në vinë qef kërë kërëna. E, nëse qaj lipi, vazhdoni bro. Që kash? Në konë regullë dhe sa me. Sa i nga qupi gjuhit më nëjtë prish krytë dhe. Kjo, kjo, gjuhit ja e tjetëri, gjuhit ja ato që në të përtit, së më dërujnë allo. Së më dërujnë allo. Së po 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 më dërujnë allo. Lërë të desë ratë, thëtë, në knaqët, gjithë në knaqët. Hajtë sa me të sësënë zhjënë se jena në vasë.
Sigur e kemi në dorë neve. E kemi ne në dorë me rikthy njerëzit me gjallë, njerëzit e dallosh. Na lat bona bit, respekton. Ma gjeni një çak. Respekton pak lutem. Hen lojë se era po vjen. O era po vjen me kish. Jo. Mos e ke mundsi më një mulo hen lojë. Unë nuk tregoni më. Unë e di vetëm një gjë që vëmë një super me fat. Edhe se ka ndruar edhe se më shumë që është super me fat që më ka mua dhe super jam super e lumë të qamë që t'ja. Se jam pishma më pra si gjë. Su që sështë nuk është problemi im dhe puna ime që ma mim ka ndruar jetë ose dikuj tjetër i dronjet. Qështë e ka atu e ka e ka bon zëtë dhe në konstrukt. Së është problem. Pa ku tënë, kjo zëtë i poftajrë. A unë e di që e shumë mirë ati lartë këmë shëfë edhe di që është super mirë që më ka mua. Edhe që unë jam bërë kështë si jam sëtë. Thash dhe dije. A shë e zoti, po, a ndër të ndesë më cigare. Jetu e fshi mërë e drosën, a e normatja jo. E shka po fshina ne i mërë e burë për ku. A po dëmë mësme prej keq? A po dëmë mësme prej keq? Qysh? Oja si gru e këtu njerë. A po dëmë mësme... Jo, jeni ma po dëmë caja. Caja ban një gjesi edhe catrë një të diskutu që to. E, mshelja të goje. Qeve ku shka mejt me folë, qërë kjo? Duhet a gjukoni të gjitha... Pejde, pejde, ti pinja dy pomë pa fritë. Po, a ki tjetër thashtë... Ska, për zote, nuk kam. Qërë, po e kanë?